Gjatë muajt korrit në plazhin e Velipojës, do të instalohen edhe rojet e plazhit, ashtu si që është dhënë dhe urdhë ministrisë për të gjithë komunat bregdetare të shtetit shqiptar dhe që presin fluks turistësh. Kryetari i komunës së Velipojës, Pashku Ika, ka thënë se brenda pak ditëve do të realizohet edhe vendosja rojeve të plazhit. Po ne po presim rreth 3 bojvoqe si janë premtuar nga Sigali nëpërmjet Agjencisë Kombëtare të Turizmit të Bregdetit, bojvoqe të cilat janë për të parë, domethënë për të vërtetuar terrenin. Dhe me ardhjen e tyre ne do të vendosim rojet bregdetare të cilët janë edhe kualifikuar dhe janë përgatitur për të shërbyen këtë pozicion pune. Me vendosjen e tyre, edhe Velipoja tashmë do të jetë e gatshme për të ardhur në ndihmë të gjithë pushuesve që mund të kenë nevojë. Me fillimin e muajit korrik, pritet të rritet edhe fluksi të gjithë pushuesve, ku siguria duhet të jetë maksimale. Keni mundësi, zoj me unë edhe çfarë të ndodhë më afër.